Gjykata e Korçës kalon në burg pa afat 45 vjeçari Mbledhar Trandafili, i cili akuzohet për vrasje me dashje për shkak të marrëdhënieve familjare mbetur në tentativë. Pas ditën e 31 gushtit, Trandafili pas një debati me bashkëshorten për ta bindur të tërhiqej nga kërkesa për divorc, e spërkati atë me benzinë duke i vënë edhe flakën. Melisa Trandafili, nënë e dy fëmijëve, qëndroi për disa ditë në spital si pasojë e lëndimeve. Ajo jeton me dy fëmijët e saj të mitur në një banesë me qira në lagjen 1 të Korçës. Mbledhar Trandafili, i cili u vë në pranga pas më shumë se një muaj në arrati, u shfaq i penduar dhe i përlotur në gjykatë. Ai deklaroi se ka dyshime të forta për tradhti të bashkëshortes së tij dhe se ajo nuk e ka lejuar të takojë as fëmijët. Po ashtu, 45 vjeçari ka pretenduar se veprimin për ta djegur me benzinë e ka kryer në gjendje të rënduar psikologjike, megjithatë tashmë ai rrezikon 10 vite burgim.